Ndërkohë, ne do të shkojmë në Shkodër për të mësuar se si vijon puna aty për procesin e numërimit dhe do të marrim edhe dënat për vaun e dejës me kolegun Ergys Kavaja. E kam në lidhje tani. Ergys, përshëndetje sërish. Po, përshëndetje. Në fakt ka përfunduar numërimi edhe për bashkinë e vaun e dejës, është shpallur edhe fituesi i kësaj bashkie, do të jetë drejtues për 4 vitet e ardhshme kandidati i Partisë Socialiste Kristian Shkreli, po? I cili ka mundur në një diferencë për rreth 3000 votash. Kandidatin e koalicionit Bashk fitoi me ish deputetin Zef Hila, i cili garoi në këto zgjedhje për të marrë mandatin e kreut të bashkisë të vaut të dejës, por banorët në këtë zonë i kanë dhënë të drejtën që në drejtimin e kësaj bashkie të vazhdohet sërish në siglën e Partisë Socialiste. Në ish nën kryetari i kësaj bashkie Kristian Shkreli, i cili garoi në këto zgjedhje, ka marrë edhe vot besimin e banorëve të bashkisë Vaudejës me rreth 8000 vota pas numrimit të 53 qendrave të votimit në këtë zonë, kundrejt 5000 votave të kandidatit koalicionit Bashk fitojmë Zef Hila. Ndërkohë që në këtë bashki ka pasur edhe një kandidate nga Partia Demokratike e Engeleda Libeaj, ku Klementina Drini ka marrë rreth 1000 vota në këtë garë për zgjedhjet vendore të 14 majit për drejtimin e bashkisë së Vaut të dejës. Por ndryshe nga Shkodra, ku nuk është se kemi pasur një shtrëngim duarsh mes kandidatëve, zotit Barspahia dhe Benet Beci, tashmë me Benet Becin të mandatuar nga qytetarët shkodranë për drejtuar bashkinë e Shkodrës për 4 vitet arshme, në Vaut të dejës, kandidati i koalicionit Bashk fitojmë Zef Hila ka shtrënguar duart me Kristian Shkrelin, duke dhënë mesazhe tepër qytetare, por edhe duke uruar edhe për drejtimin e bashkisë për 4 vitet arshme. Në fakt, në tërsi, shumë pak mesazhe të tilla kemi parë, Ergys, në përfundim të procesit. Në ajo është për të përshëndetur. Është një mesazh që vjen në fakt nga Vau i Dejës, në një fushatë elektorale e cila ka vijuar e qetë, por edhe procesi i numërimit dhe procesi i votimit kanë shkuar qetësisht, qoftë ditën e zgjedhjeve, por qoftë edhe në procesin e numërimit në KZ numër 6 në Bushat, në shkollën profesionale aty ku është bërë edhe numërimi i 53 qendrave të votimit. Në përfundim, kandidati i koalicionit Bashk fitojmë e ka uruar Kristian Shkrelin duke uruar detyrën si kreu i bashkisë së Vau i Dejës për 4 vitet e ardhshme që do të drejtohet sërisht nga Partia Socialiste. Kjo diferenca mes të dyve ishte e pritshme, pra ishte gati rreth 3000 vota, apo jo? Në fakt është e njëjta diferencë që ka qënë nëse mbledhim dy subjektet politike të majta në zonë, Partinë Socialiste dhe Partinë Socialdemokratet të Tom Doshit në zgjedhjet e 2021-shit. Kujtojmë që në vitin 2021 Tom Doshit do të merrte rreth 4500 vota në këtë zonë në siglën e PSD-s, ndërkohë që Partia Socialiste ka rreth 3500 vota. Nga shumatorja e këtyre dy numrave janë rreth 8000 vota që kanë shkuar për kandidatin e Partisë Socialiste Kristian Shkreli, ndërkohë që Partia Demokratike e përfaqësuar, nëse mund ta themi në formë të tillë, nga kandidati i koalicionit Bashk fitojmë Zef Hila, ka marrë eksaktësisht po të njëjtin numër të votave si në vitin 2021 kur u zgjodhi edhe deputeti i Parlamentit Shqiptar nën siglën e Partisë Demokratike. Është pothuajse identike numri i votave, por edhe pjesëmarrja në votime me rreth 15000 votues në zgjedhjet e 14 majit, po aq sa ishin edhe në zgjedhjet e vitit 2021. Pra, është ruajtur ajo diferenca mes subjekteve politike të majta dhe Partisë Demokratike, apo nëse mund ta quajmë tillë, koalicionit Bashk fitojmë që ka garuar në këto zgjedhje, në zgjedhjet vendore. Mirë, faleminderit Ergys Kavaja për gjitha ato dhënat.